Pra po e thëmë, ne kemi një këndvështrim kretë ndryshe kur vije puna të këzgjedhët të hale. Kjo këthejmi të këpytja se a duhet të konsiderohen të njëta për nga natyra kështu këto zgjedhët parlamentare edhe zgjedhët lokale. Nëse këtu e marim parasysh faktin se ndryshe zhvillohen zgjedhët parlamentare, janë të natyrës ku ti voton ekskluzivisht vetëm për deputet të kuvendit Kosovës, ku në fletë votimi ki 5 alternativat të cilët ti mendon se përpasojnë më mirë, në zgjedhje lokale ti voton për kryetar komune dhe për një kandidat për asamble. Pra, nëse e shohim, kemi një kombinim të sistemeve. Në zgjedhje lokale më tepër është një sistem i përzier, kështu, gjysmë presidencial ta quajmë. Dhe kur kësaj ashtojmë faktin se pushteti lokal ka të bëjë edhe me temën, edhe natyrën e punëve, edhe kompetencat ligjore që i ka në ushtrimin e funksionit vetë kushtetues ligjor, natyrisht se këtu ekziston një dallim substancial mes asaj, pra, nacionales dhe lokales. Lëvizja vetëvendosje tashmë është në garë në 12 komuna që ne i konsiderojmë si shumë të rëndësishme. A jemi të kënaqur me rezultatin, natyrisht se po. Jeni të kënaqur? Po, jemi të kënaqur. Aktualisht po. Pa tjetër që po. Edhe për faktin se nësi logaritën votat, pavarësisht se ju po flisni për komuna, logaritët dikun 200.000 votat jetë më pak se zgjedhjet e 14 shkurtë. Jo, absolutisht, ne prapë mendojmë që nuk bën të bëhet një ngjasim i tillë. Gara për zgjedhje lokale ende nuk ka përfunduar. Po, është pjesa e parë lojës. Dhe mendoj që këtu kritika që bëhet me njerë në shpallje të fitores apo humbjes është pak sa ngushme dhe dasha keqe dhe tendencioze. Zgjedhje, procesi zgjedhor lokal në Kosovë përfundon me datën 14 nëntor dhe atë pasi të shqyrton e ankesat eventuale të kandidatëve dhe në fund publikohen rezultatet përfundimtare.